Legjenda e ekranit, aktori 67 vjeçar Sylvester Stallone do të ngjitet sërish në ring për të vazhduar edhe një seri të filmit të tij legjendar Rocky. Kësaj radhe ylli i Hollywoodit do të luajë një Rocky Balboa të plakur, që kthehet krejt papritur në një trajner boksi dhe ringjitet në ring. Filmi që planifikohet të nisë xhirime do të quhet Creed dhe do të realizohet nga studio legjendare MGM dhe ka protagonist nipin e ish kampionit Apollo Creed, që dikur luftonte në ring me Rocky Balboan. Creed Jr. e merr Rockin dhe e kthen në mentor të tij, duke i ndërprer kështu pensionin. Creed do të jetë kështu filmi i 7 i serialit legjendar Rocky. Në vitin 2006, Stallone festoi një rikthim në ring me pjesën e 6 të sagës, të titulluar Rocky Balboa. Atëherë në moshën 60 vjeçare luante një boksier të vjetër në moshë. Regjizori i filmit do të jetë një emër i ri, por mjaft i suksesshëm i kinemas amerikane Ryan Coogler, i cili këtë vit korri mjaft sukses me filmin e tij të parë, Fruitvale Station. Aktori Michael B. Jordan pritet të luajë boksierin e ri Creed Jr. Në vitin 1976, me filmin Rocky, Sylvester Stallone u bë i famshëm brenda natës, duke portretizuar më së miri një personazh që nuk ekzistonte në realitet, boksierin fiktiv Rocky Balboa. Filmi u nominua për 10 çmime Oscar dhe fitoi 3.